Krerët e shtetit e politikës në Tiran kanë dënuar në unison vrasin e liderit të serbëve të Kosovës, Oliver Ivanovic. Presidenti Meta shprehu keqardhjen e thellë dhe bën thirrje për vlerësimin e situatës me qetësi dhe maturi. Ky akt kriminal sipas tij nuk duhet të ndikojë në procesin e rëndësishëm të dialogut midis Serbisë dhe Kosovës. Kryeministri Edi Rama në reagimin e tij shprehu keqardhjen e thellë për tragjedinë e Oliver Ivanovicit. Një akt qëllimkeq ky që nxit urrejtje dhe tension. Përpjekjet për dialogun dhe paqen nëse duhen ndalur, duhen thelluar, nënvizon Rama. Ministri i Jashtëm Bushati ndërkohë tha se vrasja e Ivanovicit cënon dialogun, pajtimin dhe stabilitetin në Kosovë, ndërsa kryetari i opozitës Basha e konsideroi vrasjen një akt të pastër kriminal që meriton hetim të plotë dhe ndëshkim.